Sezoni i shirave rikthen të njëjtën problematikë në Durrës. Përmbytjet. Sa herë që bie shi me intensitet të lartë, rrugët dhe trotuarët në qytetin bregdetar pushtohen nga uji, duke krijuar vështirësi si në lëvizjen e këmbësorëve, ashtu edhe në qarkullimin e automjeteve. Më problematike situata paraqitet në zonat periferike. Në një intervistë për Adrianet, prefekti i qarkut Durrës, Roland Nasto, thotë se që në fillim të vitit, në bashkëpunim me institucionet përgjegjëse, hartohet një plan masash bazuar në problematikat kryesore me qëllim monitorimin dhe mbajtjen nën kontroll të situatës. Gjatë vitit 2020, pastrimi të kanaleve kulluese dhe vadice i është dhënë përparësi, nënvizon zoti Nasto, ndërsa nuk ja lën pasdore dhe rezervuaret. Ndërkaq vazhdon puna me intensitet të lartë, deklaron prefekti i qarkut Durrës. Zoti Nasto pranon se ankesat nga qytetarët në lidhje me këtë problematik nuk mungojnë, veçanërisht nga banorët e zonave të Porto Romanus dhe Ishkonetës, pavarësisht se nuk kanë qenë jashtëvëmendjes, por sqaron se po punohet për një zgjidhje afatgjatë e cila mund të nisë vitin e ardhshëm. Ka ankesa të qytetarëve, kryesisht të zonës Shkonetës edhe të Porto Romanes, është një zonë që duhet dim tashmë që ka probleme në drejtim kanale, por vazhdimisht edhe në këtë zonë është punuar dhe me që kemi bizetuar, për vitin tjetër, bashkia ka një plan i cila do investoj në këto kanale për të përmisuar sa më shumë gjendjen e këtyre kanale dhe për të bërë një zgjidhje afatgjatë. Prefekti i qarkut Durrës i bën thirrje të gjithë qytetarëve që të tregojnë të kujdesshëm dhe të hedhin veturinat në vendet e përcaktuara për të ndihmuar në zgjidhjen e problematikës së trashëguar ndër vite.